Fshati Trebisht i Dibrës ka dhënë alarmin SOS. Dy helikoptere mëngjesin e sendës janë nisur për atje. Në njërin prej tyre udhtojmë ne. Komandanti më tha se për të shkuar deri në fshatin Trebisht, duhen gati 30 minuta. Në orën 11:50 minuta kemi mbërritur në fshatin Trebisht. Banorët e kësaj zone kanë dalë në pikën më të afërt për të pritur ndihmat e ardhura nga rezervat e shtetit. Banorët e fshatit Trebisht, sot ju erdhën ushqimet e para, sa ko keni qeni të izoluar? Ka 2 javë që jemi të izoluar dhe 7 ditë pa drita jemi. Pa drita? Po, edhe i bëjmë apel shteti shqiptar, në qovë se do sjedi ndima, le do sjedi ndima të mamë, në qovë se për 3500 banor nuk nga thonë kjo ndim, për ndaj letë mos na padën ndaj ka Tirana. Zoti Sali Berisha duhet të di që këtu ka 3500 banor dhe kjo ndim nuk është mjaftueshme për këtë zonë ku që jemi ne edhe këtu. Sa ta herë është që ju kanë cilë ndima, ju kanë cilë më për para ndima? Vetëm njerë para 5 viteve, dhe asë njerë tjetër jo, ndimë s'kemi, rrugët janë të blokuara, pra ndaj i bëjmë apel shteti shqiptar të nëndimoj në shto kusht. Për ndryshe ju falimderi shumë. Në shtëpin tuaj, sa familjarë ke? 18 veta. Si kanë qënë të ditë për ju, keni qënë t'izoluar? Lusë, lusë të gjeta, nuk kemi asë gjetaj. Komplet jemi izoluar, ka bora. Pa të ndërim. Ushimet kanë qënë të mjaftueshme? Jo, nuk kanë qëllë. Të shtë jemi nevët, të allo ke zoti. Ku të nga qëllim? Sa ke që jeti? 11. A shkon në shkollë? Pa. Shkolla është e blokuar apo ke shkuar e këtë ditë? Jo, nuk kam shkuar, është e blokuar. Sa ke po fënë që nuk e shkuar? Një jarë, dy jarë. Ka që shuftot me qa puni në shpi, me si ngroheni? Se ngrohin me drush! Po, me shokët ku luan? Nuk luan në e me shokët, qka është blokuar? Ti që kini qëri të një tu? Në në të njës, në të kom një tu. Ka pa, ti me të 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 pasu ti më të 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 Sa herë ju ndohë ka për një të rrugë të tjilë nga Tirana të i Trebisht? Në këtë e më njënë. Kërësoj 57 e më ti. Kjo zonë ka qërë më përpara i zonua në këtë mënyrë? Në të ka dohë dhe e më tja. Nuk është e parë. Si ka qërë? Si ka qërë në dhëtimi, se për e pasër e pa mjekun? Po, kjo a patur e e të mjeku, po në një ata kemi të shkua për të arru të e kusë. Po për një rukë të tjera sot? Po, të vazhdojmë të e sa të me shkua. Qërë të njëllë, makarona, ushqime, të bacëve, në ashtë kusë pati në gjithë. Po, po të kusë të kemi parë, një largur, një patë të gjithë, të kusë të kusë të kusë. Kemi lënë pas komunën e Trebishtit, një nga komunat më të izoluara dhe u rikthyer në Tiranë. U deshën më shumë se një orë për të kryer të gjithë këto udhtim për të çuar ndihmë atyre zonave të bllokuara. Një tjetër helikopter i forcave ajrore puniset për një tjetër emergjencë.